Fadromat e IKMT-s mësohet se kanë pritur ditën e djeshme në Kepin e Rodonit, në vijim të aksionit për prishjen e ndërryrjeve paleje. Fadromat mësohet se kanë rrafshuar dhe objekte ekzistuese në Kepin e Rodonit, prej truri dhe kashte. Së bashku me ndërtimet, është prishur nga Fadromat dhe rruga e shtruar me plaka që shkon te Kisha e Shno Andout dhe plazhit në afërsi të tuneleve. Reagimi i parë në lidhje me prishjet erdhi nga administratorja e Kishës Ana Shtjefni. Sipas saj, është prishur një ndërtesë druri dhe kashte, një verandë me mbulesë druri me leje të Bashkisë së Durrësit që nga viti 2012 në proces legalizimi. Po flasim për Kepin e Rodonit, për që është një pronë private në emër të Kishës Katolike, provincia franciskane me seri në Shkodër. Dje, pa as edhe një paradajmërim, pa as edhe një dokument, janë paraqitur inspektorët e Tiranës, i IKMT-ja Tiranës, me të shoqëruar me policinë e shtetit të Durrësit, të Manzës. Dhe duke mos pranuar as dokumentacionin që është afruar nga punonjësit e kompanisë që vërtetojnë që në Kep të Rodoni po ndërtohen, janë realizuar, po realizohen tre struktura që është qendra informacioni, një strukturë metalike reklame dhe një strukturë për i druri dhe kashte. Të trija me leje për kryer në punimesh nga Bashkia Durrësit. Aksioni i IKMT-s vjen në nisje të sezonit turistik dhe është shoqëruar me shumë kritika, pasi bizneset kaluan një vit të vështirë vitin e kaluar si pasojë pandemisë dhe presin rimëkëmbjen.